super është për mua. A e qejtë numsën halo se çatin ato vrit. Jo, halo, s'kam qejtë gjetë numsën, kështu që jam të në kërkim fatit halo. Po këshirin shumë, më mos e di, diçka pi, se di pse. Mos kam pas të hire. Mos kam pas të hire. Edhe 4000. Edhe po. Ku ke kanë ardhur sa të vit? Uroj që të kënaqesh edhe këtu këtë edhe këtu. Jo, kënaqsha, jo, jo, më kënaqosh krina. Edhe inshallah na dënë na fok. Të dashur miq, jena këtu rastësisht sot takum me djalin që u kon shumë i përfolt në për rrjetet sociale. Ka ardhur koni na taku rastësisht në Prishtinë edhe e takum sot rastësisht edhe në Ulqin. Zakonisht ky nuk rrin në Kosovë, sepse nuk jeton në Kosovë, ju e dini, jeton në Zvicër. Ky se çfarë do të na thotë sot, pse është në Ulqin? Përshëndetje. Përshëndetje, më roma si. Emri mbi emri. Fidan Uruqi. Fidan, që është jetu kalu sante? Mirë, Allah, shumë mirë, si në Ulqin, mo. Êshtë rastisht që i takumë në Ulqin, që sa kjo arë? E jo marë që dy ditë. Kjo arë pi Zvicrës dhe në Ulqin? Pi Zvicrës direktu në Ulqin, edhe mirë është shumë, super është për moment. A e qëjtë nusën halo, se jo. Qatina të vritë? Jo, halo, s'ku më kumë gjithë nusën, kështë që jam të në kërkim fatit, halo. Halo, se gjithë nusën. Qësh do të mu ka nusja bre për ty se në Ulqin kena pëllët që i ka treja që po dojnë në gjithë burë, kështë që tjetë agjaj bre? Valojnë. E din par mos, aty më kallëzu edhe njerë që që është të kom pëlqen, kështë që s'ka lidhje, së lypi di shka ekstrem më konë, nërmal. Mësë s'ka me të qikë pa të këshyrë? Po këshyrin shumë, më mos e di, di shka pi, së di pse. Mësë kam pas të hire? Mësë kam pas të hire. Je në Ulqin, s'ka kime najtë? Nërmal, valoj një një avi kom, këtu në Ulqin edhe të në tri në Kosovë. Edhe tri në Kosovë, një avë në Ulqin. Po, në ojë në Kosovë. Është dita e dytë sot, a e tretë? Sot është dita dytë, e dytë. Që komorë po. Qysh po të do këtë Ulqin? Valojnë, super. Edhe vjetëm konë këtu, ka qenë ma kalablak ma shumë, po më do këtë që pitë 20 të anina, po më do këtë ma... Vidatës 12. Vidatës 12, okej, okay. Është ma mirë, sa atër kur kom qenë një konë 5 meti ose di kur ka këtë qenë, po konë ma interesante edhe ma shumë, ka pos diasporës, ka pos ma shumë këtu. A më miro, miro. Qëfar ka ndryshu të Ulqin? Ujë, se vjetë su konë shumë mi pastër, të ujë ka ndryshu shumë. Për u pastër i zhëbama. Jo, ujë konë shumë i mirë dhe kështë dëmonë ma shumë sene, ma shumë party, muzikat, të ploni besë dhe mos që ati përri ma shumë të ju ku jeni. Falimi ndirit. Kështë që ato i përmë pëlqenë, ato i përri. Qëfar mesajë ju kështë dhonë këtë njerëzve, ku do që janë? Ju kështë dhonë të të noqen ma shumë, së është jeta shumë e shkurt, kënështë ma shumë, jep një dashuri ma shumë, ani pëse unës jam s'kom gjithë alo grua, s'kom gjithë, kështë që ju që keni gra, kënështë me gra të juve, Allah, ju rëj që... Oke, hajde uraj që... Të jeni gjithë mirë dhe e jeni këtu kënështë ose valo jeta. Qështë ma që legojnë më të abonë dhe një pytje kështë tonë? Orma. Nusën halosi ke gjithë, po këtu në urqenë shumë femnave, po lypin bura. Po lypin burave që për një nata, po shumë probleme? Problemi është pak edhe të natë jam të popritojnë, unë e për veti po folit ashtë, popritoj. Qka popritojnë? Popritojnë me shku me fol, popritojnë mu afru, popritojnë me fol, diqyshna, se zerë, jem të shku ka pleshnija, ma shumë popriti me ordë, s'popritojnë. Do më thonë, s'po të vinë, halja? Ja, ja. Unë e partë t'i pashtë tri qika, ma s'te e? Jo, për ka pipak. Njerëzit që e din, unë nuk e pyrdori alkoholin. Jo, e pas ke pipak. Më s'kam zonë. Jo, qika single jam. Single po? Po. A, ne ato jeme shoqen, ka me s'kena pika një, jo, kështë dishtë. A, s'kështë da ka një pito në? Sa i keqë është. Nga më vlashka, seriosisht, po du më thonë diqka, ti gjdo femën që kina folna për, kina hit live në TikTok, gjdo e dyta femën më ka thonë që unë e kam dalë me këto, unë e kam hybë gerë, unë më ka që më parking, unë më ka që aty, edhe më falonu se së në gjithë, qka është problemi, dhe vish kalëzëm atë që kjo. Disë përmata e në të obet qka, e kanë shpreja shtë së njerë. Këti pas ka morë dhe Allah ku pi gjatë. Kus
pia me këtë informo ata ka të mira ku e di lla unë vetë s'di ku vjen. Po aty te ai parkingi. Mama. Se më shkjer në kom lalla, gorrë të. Ju sern, ju ji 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 gata, apo në te parkingi po nana. Po parking po i drejtoj tjerë. Jo, jo, nuk është ashtu, nuk është ashtu. A po na. Po më mul pak. Kështu që qika single jam. Jo, jo, vish aki qak. Qika, oj qika, djali është single. 1.65, jo po 1.37. Ngosht ka pju thëm. Po do nuse, ljuma jo qik që e merë. Me kilometra 0.0, jo po veç një plak e kish pas Grand Zvicër. Sali keq. Uni keq? Valla po. A sta shmira? Ja, sta po, së m'ka i pas një plak. Ja, ja, po t'kesh gëra, a thonjë ke? A, dëre, që kujtova që kërë. Se kesh të thonë BMW-a, dizel, kilo 16 ventilç, kilometraja vësht i plak. A thonjë që shto? Që shto thonjë? Ja, e tham ja që shto. Une nuk e di, une s'kom jetu në Zvicër. Ja, ja, një tham. Ti ke jetu? Ama, seriosisht, do më thonë jeta natës më mirë në Zvicër apo në qëra në Kosovë? Në Kosovë. Ku pëtë hajnë femë në përshë? Ka po mujë në vlogë, ku po mujë? Ku po i, ku po dalë? Tu ka po marak, po të kalzaj vlogë të ka problem. Ku po i, qa të përhajnë? Ja, mirë, e në vizuatit mirë. Kosovë, Nulqen, apo Zvicër? Valojnë të thëmë drejten, nuk është problem për mu. Ku po të afrohen qikat ma shumë? Të Kosovë, në Zvicër, apo Nulqen? Këtu, se do më që po e onë, alo s'këm shumë Kosovë. A, të me kalzohë! Tim ki po dhe pësha vetë, qka ka me nësën rajtë. Po më thosh. Jo, jo. Unë e ti këmë bani atë një video ti, dza. Shtu që? Po shtaj, po shtaj. Qëtim TikTok, a këtë më në qëti? Oke. Që që ki rritë në sociale, njërë që i dojnë më të pa qikat, mgosha pjo thamë. Oj, Miradi, i ka një dy qikat vlavit Miradia, po do mi martu, kanë me të dhe ato pa bura. Së kur të panuse, edhe të po do nuse, ato po dojnë burë, hajde isha, dhe ative ju kish grave që të plak në pej. Njërë, i ka një njërë, aso shkën, për njërë i ka provuve, që se adi. Njërë, i kish grave, se ma shumë zdina. Oke, pro une, pjavë të regoj, Instagrami është Fidan Uruqi. Fidan Uruqi. TikTok jo Gjilanosi, që din krejt, që m'njofin edhe atje ma shumë. Gosha pjo thamë, te Gjilanosi në TikTok, qika të m'shkryjnë mu. Gjilanosi, vallahi në kom pas fraer, aj tjetra m'ka qute parkingi, aj tjetra m'ka qute kerri. Qka ke problemi që ki parkingi po m'intereson, besom zemrosh se qke po m'intereson? Në Zvicër, tha isha një djallë më thash i që kishar në Ulqen, thas në diskotek, thas për në let, thas një femën dhe rahat. Për në i mërë ta kitë femënat. Jo, puna për parkingi të është ju ka pëjk me dit. Unë e vlo, punoj më parkinga dhe më shku ta e qika. A, jo, jo! Që farë ti më shku ti marë, kur që tjetër, vlo. A, të isha ka ndodhjem por një pitë. Jëmë ka një pitë. Shte vëndet! Jëmë ka një pitë, zdi, vlo, të. Ngam. Ti, më ke thonë, më s'po të ngusi, unë s'po të ngusi, unë e vishë po kalëzën realitet. Veç apo më kalëzën edhe dishka drejtë. Orna, falë, se po kalëzën. Pse njerëzit po murojnë, edhe besëm njërën, më ka thonë 500 franga ka më t'i qu, veç që më ke kalëzën që Fidani nuk është në Zvicër, unë ka me shku në diskotekë, më knaqë, dha që t'ashtë. Po qërë, kushtrim, mu më njofin, unë e kom qenë edhe për para, Para se TikTokit kom qenë Mister Universi Shqiptari në Zvicrës, kom qenë të bëdë në radio që lezonë. Kretë që më dëmonë më njofin. Këshyre, këshyre! O, vallohi që kë ka kaj misteri, modeli, e që ta shto bë big. Dhe, grave. Dëmonë më njofin pi oshtë, pi ma shumë, po. Pi jashë kështo qenë. Edhe në malë që edhe shohë që kam shumë, shohë që kam shumë. Po. Edhe folin, interesohen njerëzit, edhe është mirë. Qëfar ti je kanë je mirë me botën e showbizit, me botën e këtë në gjonë, dhe me thonë, qëfar të kujton, ose qëfar të afrohën njerëzit, njofin për jasoj koha, apo të nojnë të ashtë si Fidan?
Ta them drejtën, ma shumë njofim për asoj kohës, unë kërë më gjithë misterë në vjetës e shqiptorë, atër ka pas shumë pak djemë që kanë qika që kanë konkuru, për edhe konkurenca djemë ka qenë shumë e modhe, dhe më dhonë unë kërë kom qenë, ka qenë gati 40-50 djemë ka pas konkurencë, edhe u konë një ndjenë shumë e mirë edhe pia ty, dhe më thonë, së në komponu edhe si model në agencion Zvistran. Ha, këshere! Komponu gati 3 vite atë, edhe... Ka bushin mirë. Halon për zotit, t'i s'po më në ku pandirë qëmë. Këshere, sa franka? Edhe... 4.000. Edhe... Po, ku ku kitë në arë, sa i të vide. Edhe tani me mister, tani kom qenë radio televizionin ku jëmë edhe të lobby aty në vitin e ri, gjatë vitit ri, janë një gjëzimet e mija, aty mund një pa dhe një tube, kështë da me këshirë. Edhe... Ka një kanë të labja? Kërë ka për vitin e ri shumojt. Po, vitin e ri po, kam qenë po. Jo që të vjetë 2023-ën. 2022-ën? Jo, 23-ën, për vitri. Okay. Edhe aty mund më po një tube. Edhe... Që ke banë aty? Si feste kam fe, kena festu. O po, o, po, o plabi parë të që e banë, po. Edhe pja tyjt ma shumë, po... Unë e ma shumë jashtë më njofin, do me unë kam pjashtit si famën, më thonë. E mrena nuk të njohin, kështë? Mrena më njofë, vala, për tempë. Për që ta kena dal jashtë? Për që ta kena dal jashtë? Se dhe jashtë që më njohin ma shumë, na dollom jashtë, për me njofë pak ma shumë, edhe vërtit këto po të njofë, kanë? Vala, shumë... Mrena shum... njofshin pasit ma shumë, se që ke qika të shi që fidani, që fidani. Po për në gorë, se s'ka posë të rëkon. Jo, për po foli paza pa i gore tash, falemderit shumë që më respektojnë, edhe këtu shumë aje Gjelanosi, si dhe mos për TikTokit, shumë e njeri dhe shumë edhe me fmije, me grupo është, po nëllet, po respektojnë o foto, o diçka, o jam tupi, dikon, ma qojnë e, kit pagume, dhe mon, shumë, përvalla, shumë, falemderit s'pi kretve. Shka ju ke pru dhurata në Kosovë? Valojnë, me thonë drejt dhurata, s'kom lesë, unë e kom thonë që kam këto ne janë ndjetë, thoi shajë çkrijen çokoladat, ku mjaft çu çkrijen. Çokoladat 20 centve, po 20 cent është një çokoladë. Ah, ne ajo çokoladë ajo, Allah. Ja, valla 20 centë. Ma e mirë është ajo që është e lirë sa është. Na keni bë budall, na keni bë budall sa i na kanë pa liberalizëm të vizave. E që tash si po kemi pam vet, 20 centë çokoladë çe kaç, 70 cent çokoladë çe kaç. Ti jam në çik kallëp çokoladë po tani më na mashtrua. Ato të mia të kanë me lehtësi apo kush? Ata. Vallahi edhe me lehtësi ishin 27 cent. Ja, ja, nuk është ashtë, ta është përkam bua i gore. E, dishka i du në qokoladat, kër i cjeli e ki qështë 50 franga në ta që ajo të knaqë. Nuk o, se edhe... Se kështë mi pa, valla. Edhe ato ja bujna, edhe ato ja bujna. E, valla, për që ato 50 franga, për mu haka. Ata me zara. Se kështu vallahi pa çokoladë 50 franga, s'po më hau. Jo, jo, ale, s'ka problem, ja përtejmë në ato, nuk ka problem, ja bëjmë. Fidan, faleminderit që ishe pjesë e jamja, trujt zote, je vërtet, je një djallë shumë i respektushëm. Unë të respektoj se të kam shok, të kam edhe jetën e përdeq me mikë, kështu që pak hajgare, po po mbi gjitha, ti e dinë që shok ushtrime. Unë faleminderit ty që ke gjithë ku më ordhë, pika porra, dhe më mirë që të kom shok. I bon me të vërtet intervjuat e mira si temën porën, si këto dhe shka i bon tjerët, i bon vetë vërtet shumë mirë profesional, kështë që uroj që të knaqësh edhe këtu këtë edhe jo, këtë. Jo, knaqa, jo, jo, më knaqë u shkrina. Edhe isholla në denaj, në fokë mosë. O, valaj, gëshka po të thëmë, isholla. A kjeve të qaj hoqë që sësoj e pikë? O, valaj, su shkova se shkë e haqë mërë nga gërba, ishkon pak smu. Do, më në lom pa martu, do. O, valaj, kështu qkute në gjibja më të fërini, një pljom më të shkrin, për kësmet, po në gjibja më tha, do të me që të hoqë më la gërba. E, Hoxha i shkon me tërmin. Së më nëmojnë të... Jo, vallaj, do të më shkru më të aboni, farë mësyshi se ty të kanë sërpik me ujgje në aldhës. Ty Allah më të aldhës. E ju të dashur miq, mos të ndroni, sepse me gjona të pira, me gjona interesante, vina për mes e kruan shpite juaja, dhe bëhemi mish përjeqëm, dirë të personalitetit tjetër, mirë mbeqi, mos të ndroni, sepse jina matë mirët.